Saidi Meromalen dhe Republikën Tërali Makedonia. Mesum Sevgjul Abdula, tajsim ku bashkër ciklusi tëri magistrëske studie ku Evropski Fakulteti. Soski birinjëm e Evropski Fakultet. O Evropski Fakultet të lo fakulteti ku asosim buterdo bashkë sajtnička zajednici. Meko ku a fakulteti në këgjum shtarbesh, te ku kala shtarbesh ara klumo profesorencar sa vesosim profesionalci a bashkë birinjëmke. Kjergjemange të bajro moro gjandipe so po buter të pobuter. Si unë ko detektiv të kriminalistika, odoleja soske o celo timi të lo njëm shuka. Miri preporak, gjithu med, gjiko sa e Roma të Republika Makedonë, të avet të e gotor të rakon fakulteti, soske ko kva fakulteti ka të kjen të ven sërma nusha, ko kva fakulteti në rediskriminacije, soske doa maj importantë, e Roma si gjek sërsa o e avera etniška zemljice. Odoleske e Romeni të Republika Makedonë, të e bun leder, salte si o Evropski fakulteti. Prva, baši, Biributi.